Martirët e lumturuar në Shkodër kanë zënë vend në predikimin e Papa Franceskut gjatë meshës së të dielës, ku ati i shenjtë cilësoi si një rast vetflijimi sublim në emër të besimit. Këta njerëz ta kreu i kishës katolike pranuan tortura dhe vdekjen, por nga Zoti nuk hoqën dorë. Ieri a Scutari in Albania sono stati proclamati beati 38 martiri. Në Shkodër të Shqipërisë u lumnuan 38 martir, dy peshkop, pritëri të shumë, një seminariste e disa laik, viktima të persekutimit të egër të regjimit ateist që e dominoi gjatë atë vend, shekullin e kaluar. Ata preferuan të vuanin burgun, torturat e deri edhe vdekjen, vetëm që të mbeteshin besnik Krishtit dhe kishës, forcën që ruan në momentet e vështirësisë që frymëzon qëndrime mirësie, falje dhe paqeje. Ceremonia e lumturimit të 38 martirëve të pushkatuar nga regjimi komunist për shkak të besimit të tyre u zhvillua në katedralen e Shën Shtjefnit. Mesha u drejtua nga kardinali Angelo Amato, prefekti kongregatës për çështjet e shenjtorëve. Beatifikimi u bë me urdhër të vetë Papës Francesk dhe me kërkesë të autoriteteve të Kishës Katolike në Shqipëri. Në shërbesën historike, të kthyer në dëshminë e faktit se si sakrifica dhe vlerat ka përcyen dekada të tëra pas vdekjes, për t'i sjellë këtyre njerëzve në fund vlerësimin e lartë që meritojnë, morën pjesë besimtarë të shumë nga Shqipëria, Kosova, Mali, Kroacia dhe e gjithë diaspora shqipfolse, ndërsa nuk mungoi edhe prania autoriteteve më të larta shtetërore.